Harres për dosjen 339 nuk do të ketë, dhe arrestimi i Vangjush Dakos është prova nëse në Shqipëri do të ketë apo jo drejtësi, do të ketë apo jo luftë kundër krimit, do të ketë apo jo normalitet ligjor dhe elektoral, dhe përfasoj, a do të ketë qeveri legjitime si në çdo shtet normal. Legjitimiteti i qeverisë në Shqipëri është po aq solid sot, sa që është paprekshmëria e bandave dhe banditëve si Vangjush Dako. Zbardhja deri në fund e aferave kriminale politike të provuara në dosjen 339 është e panegocueshme, dhe arrestimi i Vangjush Dako si ndërlidhës i dhe hallëzgjidhës i bandave në këmbim të votës është hapi i parë i domosdoshëm dhe urgjent në këtë drejtim. Çdo ditë në liri për Vangjush Dakon do të thotë një ditë më shumë skllavëri edhe më e rëndë për shoqërinë, do të thotë paprekshmëri për bandat, do të thotë shkatrim provash, do të thotë presion dhe influenca kriminale që shtohen dhe forcohen për të siguruar pandëshkueshmëri Vangjush Dakos dhe bandave. Çdo ditë bllokimi i dosjes 339 është një provë delegjitimimi të mëtejshëm të një prokurorie në fundër në një qeverie ilegjitime, që sot është në pushtet vetëm për shkak të gjushëve antar të bandave të trafikut ndërkombëtar.